Mir vjetën, dhe të urojmë mirë të ardhje, të ftuar së më parë. Besoj gjitha e njëpi, si që njëtë dhe unë, kemi të nderuar zonjën Mimoza Kusari Lila, tila është kryetare e komunës të Kosovës, me një eksperiencë shumë të madhe në politikë, si në nivel parlamentar, ashtu dhe në nivel lokal. Ne falenderojmë një shmase, që gjithë i kohën për ne, në këtë situatë, zgjedhore, që ndodhet edhe në Kosova, ashtu si në Shqipëria. Përgjithsisht, ne do bëjmë një diskutim, i cili ka për qëllim që ne të mësojmë nga pjesa e eksperiencës, se si është, si ka filluar, dhe si është rritur në karrierën e grua kosovare, sa e lehtë apo sa e vështirë është të jesh në politikë, çfarë bën prioritare një grua në politikë dhe çfarë bën jo prioritare. Dhe njëkohësisht është pjesa si gratë ndihmon njëra tjetrën, mbështesin njëra tjetrën në politikë. A është e lehtë kjo të arrijë? A ndodh kjo gjithmonë? Dhe të gjitha këto gjëra ne do t'i dëgjojmë nëpërmjet të do themi një eksperiencë që do t'rregohet edhe nga eksperiencat e ndodhura realisht në një politike nga zonja Mimoza. Pastaj do vazhdojmë me pyetja. Njëkohësisht presim edhe zonjën tjetër, Mimoza Osman, kur të vijë ajo do kaloj. Faleminderit shumë. Mirëmëngjesit të gjithave. Mirë se keni ardhur në Prishtinë, në Kosovë. Ishte kënaqësi për mu, pranimi ftesës, takimi me ju gjitha, dhe natyresht ndarja e përvojave të mija si grua në politik. Tash e 14 vite që mbahen në jetën politike, 8 vite angazhim në parti politike, dhe në gjatë gjithë kësaj periudhe, duke fillu nga qenërit në opozitë, tek qenërit ministre dhe tek qenërit kryetare e komunës ose kryetare bashkije. Spari për një grua ose një vajzë tjetë në politikë, më besoj se duhet të ndjej. Të ndjej thirrjen për qenë në shërbim publikut, në fakt në shërbim të atyre njerëzve me të cilët dënë të ju ndryshoj jetën, zdyti gjithmonë të ketë një ekstra energji përveç asaj që e kemi në angazhimet e përditshme. Do të thotë nëse ke një punë, nëse je mësuese, nëse je mjeke, nëse je arsimtare, arkitekte, ndërtimtare, apo edhe anglise në shtëpi dhe e vrenë që pas gjithë angazhimeve të zakonshme ka mbetë ende diçka ekstra energji, atëherë vjen se atë ekstra energji mund ta shpenzosh në shërbim të komunitetit. Këtë e kam rritur në prej kohës kur kam qene angazhuar në sektorin e shëqërisë civile, kur isha do të hetë se dhomës tregtis, ne kemi dhoma oda ekonomike e amerikane, dhe angazhime tjera, kur gjithmon kam gjithë kohë shtes për pun qoftë në komunitet, qoftë për organizimet të ndryshme të bëmirësis. Thirja ime për politikë ka ardhë jo në formën e zakonshme. Ka ardhë kur në vitin 2009 në shpallë zgjedhjet lokale për Gjako, vendlindja ime, dhe kur mund ka arë një oferë për të garu për nivelin lokal. Zakonisht, në vidi është rasti një këtë në Shqipëri, 33 të këtë këne, që kanë një pregatitje profesionale ose akademike, një përvoj jashtë vendit, e mendojmë vetën gjithmo se janë të destinuar që tjenë ministra ose tjenë pozitat lartë a nivelit qeveritar, se pushteti i vendorë, nuk është diçka që ju tako natyre sa të janë punë që mund të bëjsh dhe bosh. Për mu ka qene kundërta. Thirja ime për politika artë për mes pushtetit vendor, arsyja ishte se në pregatitje profesionale jam me administrim biznesi, nga shtetit dhe bashkuar Amerikës, dhe ajo qka unë e kom dje gjithmonë që politika do tjetë në shërbim njerëz dhe jo njerëz në shërbim politikës. Dhe për të i shërby politika njështë në komendu që lidhja ma mirë rritis ati shërbimi dhe forme së menagjimi pregatitje që kisha ore është kushteti vendorë, se ka të bëjnë me projekte konkrete, je vendin marës, ki qasin e drejt për drejt e njerëzit, nuk ke një shef mbi ko që trin edhe të thotë që duhet të bëshkë të zatë, por ke një pavarësim.
ajo përvoj ka qenë ndoshta përvoja më e vështira për mua në përhyrje, për shkak se që në start e kom jam ballafaqur me vrasësinë e politikës maskuliste ballkanike. Për shkak se në vitin 2009 kur kom ngarur në Gjakov, përveç faktit që gjykohesh, paragjykohesh dhe ti si një person që veç njerëzit njihnin nga pozita tjera publike, ballafaqimi me them propaganda të nivelit lokal, cilat janë tepër të pakapshme për një njeri zakonshëm, kanë kriju një farë them shihet hidhu lidhur me atë se paqen ka politika. Por me qenë ende ma keq, ka ndodhë që ka ndodhë gjatë procesit zgjedhor që ndodhë prapë po them të knesë, këtë du me thonë të shqiptare, po them Balkan përgjithsisht, vjedhja masive e votave dhe humbja. Por pas rëzimit, se cila, se cili individin, këtë rrasë se cila grua, unë e kom përjetu që e vrenë atëre forcën e vërtet. Se vetëm kur humë, e vrenë sa ke forcë, se ajo forcë të duhet për murim në këmë. Dhe me thonë, hyrjen politikë mos e merë të këshila ime e parë. Hyrjen politikë mos e merë si një rrugë, cila do tjetë një ngritje me ashensor dhe do të mëri një preksaj pozitën e një pozitë tjetër, por mereni si një rrugëtim në gjitje shkallëve të fështira, ose në gjitje malje fështirë që mund të ketë edhe rëzime, edhe këthe prapa, por prapë dhe zgjesh forcën të ngritesh dhe të vazhdosh. Atë rrugë nuk është rënë askush për askën, edhe në veç ati jo për gratë. Nëse hyni si pjesë e kuotës, ose si pjesë e asaj se duhet ketë prezencë të grave, dijeni se e keni një përgjegjësi shumë më të madhe për ato të cilat nuk janë pjesë e kuotës dhe të cilat e meritojnë të kenë përfatësim proporcional të përqindjes që ne duhet ta kemi gjithkund, do më thonë 50-50. Dhe për këtë duhet mos të mirët ai post që mirët me kuotë, si i garantuar, por të punohet që të hapet rruga për tjerë. Të paktën unë kështu e shoh. Rrugtimi im ka vazhdu në zgjedhjet qendrore, po betejë e fortë që e kam bënë në nivelin mendor, është vlerësu tepër në nivelin qendror dhe në vitin 2010 kam dalë, edhe pse partia ime ishte pesta, kam dalë femra më e votuar në Kosovë. Do të thënë në numër të votave, kam marrë 25.000 vota nga të gjitha gratë tjera që kanë qenë në listat edhe të partive të mëdha, siç e tash ndjeja nga një parti e vogël, që tregoj argumentin që përkundrit faktit çfarë mentaliteti kemi, një përpjekje sinqert, një luftë mirë fillt dhe një qasje e hapur për qëllime që i kemë politik, do njerëzit të ta vlerësojnë. Do të thënë elektorati prapë e vlerëson. Edhe nëse mendojmë se jo ne jemi kësi popull dhe nuk e vlerësojmë gruan, ta dini që pell brenda se cili e sheh vërtetën ose e mund ta bëj vlerësimin e vërtet për përpjekjet tuaja. Pastaj rrugtimi im politik ka vazhduar si ministre dhe zëvendës kryeministre. Në një impenjim të për të madhë për disa reforma ekonomike. Por një dedikimi kom dajtë besnik, dedikimi që kom hynë politikë për Gjakovën. Edhe gjatë gjithë shaj periude për kundri në gjitjes në karierë dhe për kundri qenurit në nivelin qëndror, gjithmonë kom pas në medjen time, në ndërdijen time, në fakt brengen për Gjakovën, për shkak se përveç faktit se zgjedhjet shkun si shkun, ka pas ndodhë atje një farë procesi, po them prapë si që ne, procesi hakmarjes në atyre që mbështetën kuptimin politik, dhe ndjeja se ju kam shumë më bërqë njerëzve që të paktën të këbëhet një këthes. Pas gati 3 vite dhe si ministre, unë kam dhe ndërheqe nga 2 pozitat në momentin kur janë shpallë zgjedhjet lokale prapë në vitin 2013. Dhe 2 pozitat dhe është ndërheqe të pare dokushme, që edhe në rrasë se i humë zgjedhjet në Gjakov, kolegëve të minë qeveri ju thashë kështu. Se ishte qashtja, qka nëse i humë zgjedhjet, e mos qëmë ndërheqe të pare dokushme, këthejesh prapë. Ta shio, se nëse i humë zgjedhjet, se do të një vjedhim prapë vota, nuk du të prejhem, të bëhem pjesë e qeverisë, e cila nuk është në gjendjet, siguroj zgjedhjet lira dhe demokratike. Nëse i humë zgjedhjet, se nuk marë vota, atëherë nuk du të jem politikë, nëse unë nuk e marë mbështetje prej asaj baze, për cilën edhe kam hymë politikë. Dhe këj ka qenë një këtu dedikim edhe një përcaktim i imi, që doli tjeti drejt, përshkak se zgjedhjet i fitova, nuk i përsërita gabimet, ose nuk u përsërite gabimet e vitit 2009, se ishim shumë marë të përmendshëm. Tani, në këtë rrugëtim edhe në këto postet ndryshme cilat kam pas, një element tjetër që ka gjithmonja kam lënë vetit si detyrë ose si obligim, është që të fuqizoj vajzat dhe gra tjera. Në këtë
dinamizëm ton të jetës publike ose shërbimi publik zakonisht shiqohet bëhet një zgjidhje për shkak se është presioni i kryerjes obligimeve. Edhe jo rrallë gjithmonë ka prezencë më tepër të burrave, të djemve që janë në këto institucione. Duhet vetëm pak shtesë vëmendje që të identifikohen ato vajza, ato gra që janë pjesë e sistemit ose janë jashtë sistemit që mund të kryejnë punën njëjtë ose ende më mirë. Edhe gjithmonë atë vëmendje shtesë që kanë dhënë edhe grave edhe vajzave, në mënyrë që kudo që kam qenë dhe kudo që edhe kam lënë prapa institucionin të rris numrin e grave të cilat janë të inkuaduara. Sa kam qenë ministre të tretis, e vetë një ministri e cila ka pas sekretaret për hershme ose shërbusin më të lartë civil, femre ka pas ministria të tretis dhe industris. Gjithashtu edhe në pozita drejtorve, në pozita cilat ose krye shefave të agjencive, në pozita të barabarta, ku kemi pas kandidat femra dhe apo grave mura, gjithmonë për parësi kam pas grave. Njëjtën e bëjë edhe në komunë, në vazhdimësi pozita kyqe të cilat unë i besojë, se pozita që janë shumë atë ndjeshme, preferoj që të kem gra apo vajza, se e ndjejtë që përgjithsinë e marim më mirë. Do me thonë që kjo shansë që më është dhënë mu, edhe kjo hapsirë që më është dhënë, edhe për elektoratit, edhe për votuese, është hapsirë, e cilë nuk duhet të shfryzoj vetëm për gjitje time në karierë, ose të temë se e kryva unë mirë punë, por edhe për ndërtimin e gjithë atyre kapaciteteve prapa që më vesin. Gjithashtu e konsideroj që të qenurit në një institucion dhe prezenca e gruas duhet të bëjë edhe një dalim tjetër. Bëjë dalimin e politikës që është për njerëzit dhe afërsisë në njerëzit. Shumë të këne politika është tjetërsu nga individi i thjesht në rrugë. Në me thanë, sot nëse në shohen ndodhë shpesh edhe në Kosovë, edhe në qëtë në Prishtinë, apo në Gjakovë më pak, se tash në Gjakovë jam aty, por në vendet tjera të shohen, bisedoj me ty, thujnë, a, po ti qenë ke thjesht, në më thanë se kemi mendu, ose kemi mendu ndryshe. Pse, në momentin kër e shohen dikë vazhdimësi në rjetët sociale, ose në TV, në media, e perceptojnë si një njeri i cili është i pakapshëm. Dhe tyre jona është, të më thonë, ajo afërsia, ajo bëhet në momentin që të ndjenjë se edhe naturisht se ne jemi një prej aty në njerës dhe të zakonëshëm. E para dhe e dyta që vendimarja të ndjej, të përmishtot kualiteti vendimarjes me prezencën e gruas në vendimarje. Nuk mundet me pas vendimarje pozitive nëse 50% janë njashtë kësaj vendimarje dhe janë gjithë grua. Nuk do të ndjenjë. Unë e kom vrejt para se të fitoja zgjedhjet në Gjakovë, oponent të me thonin, ajo mund të fitoj zgjedhjet kur e parë si janë ndoati për të punë, do më thënë në baletash, mund të fitoj zgjedhjet për s'ka me mund të mbajt Gjakovën as 3 mujë. Do më thënë përveç gjendjes vështirësu me shumë këtëran të financiare që e këshin lënë komunën, ka pas edhe shumë kategorit dalja nga lufta me cilët kanë mendu se komunikimi në nuk të ta bëjë në njëre se si e kanë bua ta, se nëse kanë qenë kravi luftës, vetëm ata dinë të komunikojnë njëri me tjetëri. A e dini qka, komunikimi edhe raportet janë më të mira se që kanë qenë në atë kohë. Se një nanë, një grua do t'i trajtojt gjithë njëjtë se njëse të gjithmonë për i pozitës vetë ose fëmime të vetë. Qoftë me veteran të luftës, qoftë me invalid të luftës, qoftë me nënatet pagjeturve. Dhe me thonë, gjitha kategoritë të kënjët tash janë në një formë institucionale, kanë një tretmant njëjtë, është barazu asistenca për gjitha, dhe me thonë ato që vinë nga nivelli lokal, janë trajtu nevojat në bazë të prioriteteve dhe realitetit cilat përkojnë, jo në bazë të lidhjeve politike ose në bazë të animeve ose logjive. Sfida më e madhe për se cilën në pozitë, në politikë, nëse i keni fitu vota dhe e një antare partisë politike, është që pas fitores të qeverisim ose të marim vendime të mira për gjithë, ose vendime të paanshme. Presioni më i madhë do t'ju bëhet nga ata që ju kanë përkra, pas marjes pozitës. Nuk do t'ju bëhet nga oponentët. Unë presionin më të madhë vitin e partë fitores në Gjakovë e kom mundi nga përkrasit e mi. Se përkrasit e mi kam pritë që në të abojësili një njëci që ka po para arësirë, që t'i mbështet vetëm ata që i kam përmështet. Dhe me thonë vetëm partin e vetë. Dhe unë një këmë thonë jo, se nëse unë silëm njëjtë, si kurse aj para me, atër është ndru vetëm emri, nuk është ndru forma qeverisjes, unë du të ndroj mënyrën e qeverisjes. Nuk du t'i gjykoj njërës në basë partisë politike që ka në artë, do të thonë në pushë, në dyrësipin, por du t'japi një shembul tjetër, se mund të kemi politika për gjithë barabarta dhe do tjetë vlera e punës dhe performansës e cilë që i dava. Dhe kjo ka qenë, do me thonë, ndështa nga gjithë angazhimi që e përmbo, aja angazhim që
në komunën Gjakovës është mjeqe dhe është investuar, por gjithashtu edhe tretmani gjithë ka qenë një. Bindje politike janë bindje politike. Ne bëjmë garë politike dhe tash jemi në garë këtu Kosovë, bëjmë garë politike deri në ditën e mbajtjes zgjedhjeve. Pas mbajtjes zgjedhjeve, në aspektin e institucionit i shërbejmë gjithë. Në momentin kur unë më karit në komunë, si kryetari komunës, kam thënë, tash jam kryetari gjithë. Nuk kemi bë fushat, kemi mëndu se kush do të dalë me mirë, se cili ka pas taburën e vetë. Në momentin kur hyrën brenda, dhe më thënë, kjo është në një element i cili duhet karakterizoj edhe unë e vrejsh, është shumë a shumë prezent të gratë se sa të kura. Durat e kanë shumë a problem këtë qashtje. Po edhe nëse nuk e keni, ose edhe nëse nga subjektet e juja politike nuk ceket kjo, është mirë që të androni praktikën. Edhe një element tjetër që unë kam qenë pjesë një partije politike, kam dalë, kemi formu një parti tjetër politike, tash jam kryetare asaj partije, por në proces të ngritjes, të funksionimit, të shtrimit të politikës, asnjëherë nuk e kam marrë mendimin e udhëhecit politik si të qënë. Do më thënë se e ka thënë kryetari i partisë dhe nuk e ndranë në skush. Gjithmonë, jo se kam lujtë rebelin, po se kam pas nëse kam mendu që me të vërtet nuk është në rregull dhe kam shprehë. Edhe ju inkurajoj që në politikë të mos jeni ose të mos të amërni vetën se jeni të për të shërbyt i kuj dhe një qëllimit vetëm, edhe për ndryshe, ju e kryni punën e jujnë se jeni numër që ju shërben atyre të regojnë, atyre se e di që i keni kryetarë të burë aty, ju shërben i atyre të regojnë që po kemi realizua dhe këtë qështje. Do më thënë, nëse ne nuk e shohim vete dhe nuk e trajtojmë vete si të barabarta, nuk do të na trajtojnë as tjetë barabarta. Një gjatë që unë mund them gjatë gjithë ngritjes në karjerë është që asnjëherë nuk e kom marrë si domethënë element që unë jam grua dhe dikush duhet të ndihmoj ose ma bën nderë mua se më ofron pas dikush. Absolutisht jo. Secilin e kam meritu dhe për secilin kam tregu që kam aftësi. Domethënë kjo është edhe për ju si të zgjedhura që ta ndjeni ajo çka ju keni sot është diçka që ju keni meritu, po prej këtu edhe ushtrimi i këtij posti duhet të jetë ajo çka ju mendoni që është më e drejta. Në kuadër natyrisht kompromisave të partive dhe politikave të përgjithshme, por jo në kuadër të shërbimit të individit, por të shërbimit të parimeve. Këto janë bindjet e mia dhe këto bindje më kanë shtyrë deri në këtë pikë që unë mendoj mund të flas për një karrierë që ka të arritura, por të cilat duhet në vazhdim si të mbaj. Edhe një element tjetër, dhe me këtë du të apërmjullë këtë hapje të parë, të pytë dikush se qka është e rëndësishme ose qka duhet të bëtë njeri u për qenë përgjësisht, gru apo bur i sukseshëm politikë. Dhe në politikë duhet të angazhohesh vazhdimisht. Politika dhe kjo angazhim është si të ngasësh bicikletën. Momentin kur ndalë pedalimin, atëherë nuk të rëzohesh, nëse nuk ishtë kam të ndohë. Edhe kjo, në vazhdimësi duhet të punosh edhe të angazhohesh. Nuk do të merë askush rezultatin e të kaluarës si sukses të qenë. Gjithë do të gjykojnë vetëm për atës së qëfar ke bërë. Dhe më thënë, ke rezultat, në momentin e se një gabim e bënë, gjitha do të binoj për atë gabim që e gjithë. Për andaj, për sa jeni politikë, dijeni se vazhdimisht duhet të jepni këmbë.